Kemi një mik atje poshtë që se pret puna. Muja për. Kemi marrë një dëmë racën sukë dhe jemi për rrugë. Vënohet lanoja? Nuk e besoj. Tu më një. A ty e ka. Hapi sytë këtu. Nuk e shot do t'jakun, ti e di. Po kur t'kem dekurun, kush do t'i therë dera ty? Oh, hu, gjera herë. Ju s'keni përcaktuar konferencieri. Justifikime! Ashtu? Mira tjerë. Konferencier t'jet agimi cirkut. Agimi? A i karegjozi? Kur? Ju lutem që është ajo fjallë, për ne është nderi madh që kontribuojmë në komunikimin tuaj me sektor aq të rëndësishëm të shoqërisë sonë. Me qëra fjalla, nuk e pas keni në program këngën me famë botërore Triste Domenika? Kam dëgjuar se për këtë këngë kanë vrar vetën 10 dje me vajzë. Jo di questa domenica. Aktori mirë njohur deri kombit Robert Ndrenika mbush 75 vjeç. Me zë dhe figurë, ai ka skalitur në 47 vite jetë artistike qindra personazhe në teatr dhe kinematografi. Kto do marrë? Edhe në këto ditë dimri, ai vazhdon provat për jetësimin e profesor Totit për shfaqjen me ndohu Giacomino të Luigi Pirandellos, që pritet të jetë premiera e parë e vitit 2017 në teatrin kombëtar. Do fuz veten time do. Kjo skenë fort e dashur për artistin. Është mjaftuar me një urim në Facebook për mjeshtrin e skenës. Teatri kombëtar uron dhe falenderon aktorin brillant të qindra karaktereve dhe personazheve Robert Ndrenika në ditën e lindjes së tij për kontributin e jashtëzakonshëm dhënë në skenën e kinematografisë dhe teatrit shqiptar. Jetë të gjatë e sa më shumë lumturi në jetën tuaj. Se atë dynjaja jam unë, të mbyllë të mëndjes të mbyllë. O jam i shoqi, re, jam i shoqi. Edhe burre grua si që thonë lafit janë mishë thua që. O e Shaban! O! Si e, komisar? Ku e rëti që ke frikë të dalës partizan? Kush ka frikë? Unë, unë shti bëj plakut, mërë komisar. Lere. Ku e ke maman me doktoresh? Është në shtëpi. Po të kesh në një letër ma jep mua. Pse të lodhesh? Ba, se jap dot. Është me zarar. Jo, që ta dish dhe se është me thirmë. moj olgë. Ta? Mili? Skalitja e karaktereve në mozaiku në roleve të Robert Ndrenikës shquhet për mjeshtri dhe originalitet. Kishte më se 10 ditë që s'po na pushonte shiu, moj zonjat nderuara, apo ja shqyrë që na erdhët ju me këmbë të mbarë. Më zëqe e sapi, më rështë, provincë! Ndonë se kanë kaluar 30 vite nga gjërimi filmit Prall nga kaluara, qifti Tana dhe Vangeli mbetet i preferuar i spektatorit. Po Bota, do nga besoj në Bota? Dhe ndër më të bukrit në kinematografin shqiptare, realizuar nga regjizori Dimitër Anagnosti. Hajri Rondo e uron kështu Robert Ndrenikën. Ndrenika në kurorën e artistëve më të shkëlqyer shqiptar, i uroi Bertit edhe 100 vite të tjera jetë. U boft plak i moçëm me mjekër të bardhë dhe njëkohësisht u rinoft për të ngjitur shkallët e arta të skenës. Të gjithë në skenë shpejt vinë gazetarët. Shpejt. Si antitezë në filmin Edhe kështu edhe ashtu, aty i dëshironte shumë gazetarët, ndërsa në përditshmërinë e tij, edhe pas premierës së fundit të filmit të shkurtër Lulet Plastike, a i largohet me vrap nga sala. Pas intervistat, nuk i ka në preferencen e ti. Si unë djetë të dojë parë vetë nga? Jetë sa pusht i more fotaq. Po duket që pusht lëku nuk i prishka punë më rëtërisë. Oh, nën prefektit nuk i flitet me këtë mënyrë. Pa frikë mund thuet, se Robert Ndrenika është nga të artistët që vjen rralë në jetën e një kombi. Robert Ndrenika ka lindur në Tiranë në vitin 1942. Në vitet 60-64, ka studuar për aktor në shkollën e lartë Aleksandër Mojsiu. Nga ky vit, deri në 1970-ën, punoj si aktor në teatrin Skampa të Elbasanit. Me sa minuta vonesë është? Në vitet 1970-1974, ka punuar si aktor në teatrin e Institutit të Lartë të Arteve. Më pas, në teatrin kombëtar, derisa doli në pension. Sot punon si aktor i lirë. Heo, vaskal që më bërra haram të qeshurën të martë e mirë të martë. Robert Ndrenika
është ndër aktorët që ka pasur ngarkesën më të madhe në teatr dhe kinematografi. Nga dramaturgjia kombëtare mund të veçojmë Prefekti, Familja e Peshkatarit, Bashkë me Agimin, Skënderbeu, Fytyra e dytë dhe Shkëlqimi dhe Rënja e Shokut Zylo. Ndërsa nga dramaturgjia e huaj mund të përmendim Shumë Zhurmë për Asgjë, Nata 12, Zbutja e Kryeneqës, I Sëmuri përmend Robert Ndrenika mbetet ndër aktorët e preferuar të regjisorëve për skenë dhe ekran. Në vitin 1979 i është akorduar titulli artisti merituar dhe në vitin 1988 Robert Ndrenika merr titullin artisti popullit. Gjithashtu, ai është mjeshtër i madh dhe nder i kombit. E dashur qefkë, më merr të kuqe. Në vitin 1994, është nderuar me kupën për aktorin më të mirë në festivalin kombëtar të teatrit me rolin Dispetes në shfaqjen Magjia Madhe. Dhe në festivalin e filmit të vitit 1979, për rolin e nën prefektit në filmin Koncert në vitin 1936. Lo silenzio di questa domenica. E tjera, e tjera, e tjera. Edhe kënga përfundon mërveshtë. Të dielën e fundit, ti do vish të kune dashur, po do gjesh vetëm qivurin edhe varrin tim të hapur. Ja kjo është këngë.